Imrama, së pari, ju falënderoj përzemërsisht për praninë tuaj sot këtu. Dhe shpreh nderimin tim të thellë për suksesin tuaj, suksesin e të gjitha vajzave dhe grave shqiptare. Asgjë nuk ndikon më cilësisht në jetën e shoqërisë se sa suksesi i pjesës saj më të mirë, gjysmës saj më të mirë, që janë vajzat dhe gratë e një kombi, e një shoqërie. Në këtë rrafsh, suksesi gjithnjë është i bukur, ka shkëlqimin e vetë, por suksesi i vajzave dhe grave është më original dhe askush nuk thot se prapa një gruaje të suksesshme qëndron një burr, por të gjithë thonë prapa suksesit të një burri qëndron një grua, dhe këto janë të vërteta të pamohueshme. Është kënaqësi e veçantë